Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Do mrekullojni me atë që ndodh trupit tuaj nëse pini lëng portokallit çdo ditë gjatë dimrit. Një ndër pijet më të dashura dhe më të famshme në fillim të mëngjeseve plot energji, lëngu i portokallit për të shije së mirë, është edhe një paket me vitamina që i dhuron trupit. Funksionin si një kurë e vërtet për shumë sëmundje të veçanta. Në këtë përfundim, kanari tur dhe ekspertët së fundmi, duke e rekomanduar këtë lëngë si një mënyrë për të luftuar kolesterolin e lartë. Në këtë video do t'ju shpjegojmë se si lëngu i portokallit ndihmon të nxjerrë jashtë trupit yndyrnat e këqija, gjithashtu dhe sasinë e saktë që duhet të përdorni çdo ditë. Por cili është ndikimi i lëngut portokallit tek kolesteroli? Lëngu i portokallit është i pasur me vitaminën C dhe flavonoide, të cilat sipas mjekëve janë një shpëtim për sëmundjet e kolesterolit. Ekspertët së fundmi rekomandojnë këtë lëngë si një kurë të vërtet natyrale për të shpëtuar nga kolesteroli. Sipas një studimi të publikuar në vitin 2014, personat që e përdorin rregullisht këtë lëngë nuk kanë shenja të kësaj sëmundje. Ajo se çfarë ndihmon të eliminoni në mënyrë natyrale yndyrnat e këqija është vitamina C, një vitaminë që gjenden me sumicë të portokalli. Kjo vitamina arin të zhduke gjurmën të yndyrës të keqe, thuaj se brenda vitit. Sigurisht e kombinuar me një stil jetese të shëndetshme, do të ketë më shumë benefite për ne. Flavonoidet janë gjithashtu në listën e kurave naturale, të cilat paralajmërojnë krijimin e yndyrnave në gjakë. Lëngu i portokallit ose dhe vet fruti, duke qenë se i përmban këto dy vitamina, janë të mrekullueshme për kurimin e sëmundjeve. Por si ta përdorni këtë recetë? Në studimet këshillohet konsumimi pothuajse 500 ml lëngë në ditë për një periudhë 90 ditore. Kjo sasi është e barabartë me 2 gota lëngë të freskët në ditë për këta persona. Gjithsesi edhe konsumimi për një kohë të gjatë i këtij lëngu nuk është as pak i dëmshëm për trupin tonë. Ekspertët theksojnë se lëngu i portokallit nuk lufton të gjitha yndyrat e trupit, por vetëm ato të këqija. Kështu që është i sigurt për të konsumuar edhe nga disa persona që vuajnë nga kolesteroli i lartë. E rëndësishme është gjithmonë të konsumoni lëngë të freskët pa sheqer dhe konservant të shtuar. Pasi duke konsumuar lëngun e freskët dhe pa konservant, ju do të merrni benefitet kryesore të këtij lëngu, të cilat janë mjaft të rëndësishme për shëndetin tonë. Lëngu i portokallit është ndër lëngjet më të njohura në të gjithë botën. Të pish një gotë me lëngë portokallit çdo mëngjes është thuajse aq popullore sa të pish një filxhan me kafe. Kjo pasi mund të përgatisni shumë lehtë edhe në shtëpi, sidomos në vendet e mesdheut, ku klima i ngrohtë i dhuron agrumeve një shije fantastike. Përveç shumë i shijshëm, lëngu i portokallit është i pasur me vlera dhe vitamina të shumta. Këto vitamina të shumta që ky frut dhuron ndihmojnë në parandalimin e një sërë sëmundjesh të rrezikshme për organizmin e njeriut. Ai është i pasur me vitamina dhe minerale. Lëngu i portokallit njihet si një burim i madh i vitaminës C, por jo vetëm kaq. Ky lëngë përmban me shumicë folate, kalium, magnez dhe proteina. Të gjitha këto vitamina dhe minerale ndihmojnë në shëndetin e mirë të trupit dhe të gjithë organizmit. Është i pasur me antioksidantë. Një ndër vetit e fshehura të këtij lëngu është edhe vetia për të mbajtur nën kontroll radikalet e lira në trup. Pra, rregullon dhe balancon atë që quhet si shkaktari kryesor i sëmundjeve të zemrës, diabetit ose sëmundjeve të rënda. Lëngu i portokallit përmban një sasi të madhe të antioksidantëve, siç janë flavonoidet ose karotenoidet, duke u bërë një burim fantastik i vitaminave dhe mineraleve. Lëngu i portokallit është ideal edhe për të parandaluar gurët në veshka. Gurët në veshka janë ndër sëmundjet më të përhapura, si të burrat ashtu dhe të gratë. Ato mund të kthehen në një problem të vërtetë dhe të ndikojnë në jetën e përditshme, pasi shkaktojnë dhimbje ose probleme me stomakun. Një asgjësues natyral i këtyre problemeve, siç mund të jenë gurët në veshka ose infeksione të ndryshme të tyre, është edhe përdorimi i portokallit. Lëngu i portokallit ka veti të mëdhaja për shëndetin e veshkave tuaja, pasi është i aftë të pastrojë dhe rigjeneroj, gjithashtu dhe të ndihmojë në përmirësimin e punës së veshkave. Duke konsumuar të paktën një gotë me lëngë portokalli çdo ditë,
gjatë gjithë stinës e ti, do të përmirësoni edhe punën e veshkave tuaja. Është i mirë kundër sëmundjeve të zemrës. Sëmundjet e zemrës, ose edhe kardiovaskulare, janë problem serios që kërcënojnë të gjithë globin çdo ditë. Rreth 17 milion njerëz në të gjithë botën vuajnë nga kjo sëmundje e kësaj natyre, të cilat mund të jenë edhe vdekjeprurse. Shumë studime kanë treguar se për të mbajtur këto sëmundje larg, krahas një stili të shëndetshëm jetese, shërben edhe lëngu i portokalli. Sipas mjekëve, ky lëng jo vetëm që përmirëson qarkullimin e mirë të gjakut, por ul edhe kolesterolin e keq në trup. Rrit sistemin imunitar, duke që nëse lufton radikalet e lira dhe ka veti antiinflamatore, lëngu i portokallit është një mënyrë e mirë për të luftuar sëmundjet kronike. Pra ky lëng do të funksionojë si një mbrojtës për trupin kundrejt infeksioneve ose sulmeve të jashtme. Sigurohuni të konsumoni të freskët çdo mëngjes për ta nisur ditën me një dozë energjie plot shëndet dhe kështu të keni një jetë më të mirë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë tu. Duke qenë se është i ëmbël dhe me plot lëng, portokalli është një nga frutat më popullore në botë. Portokalli është një burim natyral i energjive dhe i pasur me vitamina A, B, C, P, me kripra kalciumi, fosfori e të tjera. Lëngu i portokallit i konsumuar me ose pa sheqer ose me gaz karbonik është freskues dhe është një kombinim perfekt për të përmirësuar cilësinë e jetës suaj dhe mbi të gjitha për të përmirësuar jetëgjatësinë. Nga lëvozhgat e portokallit mund të dalë vaj eterik shumë i mirë, i cili gjen përdorime të shumta në prodhimin e pijeve, aromave, ilaçeve e të tjera. Lëngu i portokallit ka veti të mira diuretike dhe antiseptike, që ndalon kalbëzimin ose pengon zhvillimin e mikroorganizmave të dëmshëm në shëndetin tuaj, dhe përdoret me sukses në luftimin e sëmundjeve të veshkave dhe në rastet kur janë formuar gurë në to, në sëmundjet e mëlqisë dhe ato të zemrës dhe tenëve të gjakut. Ka shumë përparësi për sa i përket shëndetit dhe japë se ndodh kjo. Forcon imunitetin, duke përmbajtur një sasi të konsiderueshme vitaminë C, ai forcon imunitetin dhe ju mbron nga infeksionet. Përmirëson elasticitetin e lëkurës, dihet që duke kaluar mosha, njeriu i plaket edhe lëkura. Antioksidantët dhe vitamina C dhe portokalli japin lëkurës një pamje rinore dhe ngadalcojnë plakjen e saj. Ndihmon në shqisat e të parit. Veç peshkut, edhe portokalli është një frut i shkëlqyer për përmirësimin e shikimit. Shkak të vitaminës C përmban edhe kalium, si dhe provitamina A, që e ruajnë në shëndetin tuaj, edhe nëse jeni në një moshë madhore. Parandalon sëmundjet e zemrës. Shkaku kryesor i shumë sëmundjeve të zemrës të njerëzit janë bllokimi i arterieve si rrjedhje e marrjes së ushqimeve jo të shëndetshme ose konsumimi i ushqimeve të shpejta, të gatshme si sanduiqe të tjera. Portokalli në përbërjen e tij përmban flavonoide, që ulin sasinë e kolesterolit të keq, duke penguar kështu bllokimin e arterieve. Ndihmon në zhvillimin e trurit. Portokalli përmban një përqindje të konsiderueshme të acidit folik, i cili ndihmon në zhvillimin e trurit dhe mba në formë të mirë organet vitale të trupit. Portokalli është një frut i shkëlqyer gjashtë tazanis, a i pengon dëmtime neurologike të embrioni, da i rekomandohet të përdoret në sasi të mirë gjatë 7 tazanis. Mbron organet nga shfaqja e sëmundjeve tumorale. Portokalli ndihmon qelizat të luftojë sëmundjet tumorale, edhe në disa raste pengon zhvillimin e tumoreve, të mushkërive dhe të lëkurës. Pengon shfaqjen e nekrozës së tëmthit. Portokalli është i pasur me fibër, të cilat ndihmojnë tëmthin dhe zorët të ruajnë gjendjen e tyre të shëndetshme. Prandaj nëse vuani nga nekroza e tij, lëngu i portokallit dhe vetë fruti janë një zgjidhje e shkëlqyer për të përmirësuar imunitetin tuaj. Është i shkëlqyer për diabetikët, duke qenë i pasur me fibër bimore, të cilët kanë indeks të lartë glicemik, e bën një ushqim të shkëlqyer për diabetikët, po ashtu duke pasur shije të ëmbël, e bën atë një ëmbëlsues të shkëlqyer për këtë grup të njerëzve. Portokalli pengon rënien e flokëve. Përdorimi i rregullt i një stimulimi të prodhimit kolagjenit, cila e mban të lidhur flokun dhe lëkurën, po ashtu i jep flokëve shkëlqim dhe volum të konsiderueshëm. Si përfundim, në vend të përdorimit të ushqimeve të shpejta ose pijeve të gazuara që fryjnë në stomakun ose mbahen në kushte jo të përshtatshme, përdorni çdo mëngjes fruta të freskëta ose të shtrydhura,
cilat e ruaj në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.